Përshëndetje miqtë e mi. Shpresoj t'ja keni kaluar sa më mirë sot. Në qoftë se jeni të interesuar të dini më shumë rreth telenovelave më të fundit, turke, indiane apo edhe meksikane, çdo informacion në lidhje me aktorët tuaj të preferuar, parashikimet për ditët në vijim dhe shumë të tjera, i gjeni vetëm tek ky kanal YouTube. Linkun e gjeni tek përshkrimi poshtë videos. Ju ftoj t'i bëni subscribe. Faleminderit.